Imazhi satelitore tregojnë se qeveria kineze vazhdon të ndërtojë me shpejtësi baza ushtarake në ishujt e detit të Kinës Jugore, duke shtuar ndjeshëm praninë ushtarake në këtë zonë mjaft të tensionuar. Sipas Pentagonit, gjatë 2 vjetëve të fundit, Kina ka shtuar me 3200 akër sipërfaqen e ishujve që kontrollojnë në detin e Aziz së paqësorit, pa llogaritur këtu praninë ushtarake që shtohet ditadites. Në këtë ishuj artificial, Pekini zyrtar ka ndërtuar baza ushtarake, porte dhe aeroporte, duke treguar fare qartë qëllimin e tij për të militarizuar zonën dhe sigurisht për të dërguar një mesazh vendeve që kanë pretendime territoriale se me çfarë do të përballen nëse guxojnë më shumë se sa protesta diplomatike. SBA deklarojnë se sipas ligjit ndërkombëtar këta ishuj artificial nuk i japin Kinës të drejtat territoriale apo detare shtesë, por përmirësojnë ndjeshëm praninë fizike të vendit në këtë zonë në planin afatgjat. Zona e debatit në detin e Kinës së Jugut pretendohet nga disa vende në rajon dhe ato akuzojnë Kinën se po pushton territori që nuk i takojnë.